Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, takohemi si çdo të premte së bashku, flasim pa protokoll. Prej rreth një viti, mbar globi është mbërthyer nga COVID-19, virusi vdekjeprurës i cili ka marrë me miliona dhe me mira jetë njerëzish. Me mira jetë njerëzit e them për rastin tonë, për Shqipërinë, pasi prej gati një viti kanë humbur jetën për fat të keq nga kjo sëmundje dhe nga ky virus vdekjeprurës 1756 persona. Një situatë që ditët e fundit nuk duket e lehtë, madje duket e vështirë, pasi numri i të prekurve ka vijuar të jetë në rritje dhe vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 916 raste persona të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, ndërsa janë kryer gjatë ditës së sotme për 24 orë 3689 testime për popullatën që i është drejtuar spitaleve për të marrë edhe për të bërë testin për COVID-19. Do flasim pra siç e kuptuat për COVID-19, për mënyrën se si po menaxhohet nga qeveria, për mënyrën se si po menaxhohet nga strukturat shtetërore, por edhe për mënyrën se si po reagojnë qytetarët në raport me masat dhe me protokollet që duhet të ndjekin për të mos u prekur ose mos u infektuar nga COVID-19. Por nuk është vetëm COVID-19, është COVID-i i modelit anglez, nëse e them kështu, që duket ose nuk e dihet nëse kam rritur ose jo në Shqipëri. Do të flasim për këtë çështje me zonjën Mira Rakacolli. Mirëmbrëma zonja Rakacolli. Faleminderit që jeni më nevesonte. Mirëmbrëma, faleminderit ju për ftesën. Janë ditë të vështira në fakt për COVID-19 dhe për shqiptarët dhe për mbar globin, pasi jemi edhe në stinën që ka një përhapje më të gjerë të COVID-19. Unë do të njoftoj edhe të ftuarit që do të kem pak më vonë, do të kem zotin Gazmen Koduzi, Fabian Cengo, Roland Xhaxho, Arba Ismalaja, Lajdon Shapo dhe Arban Domi, ishte për opinion publik, por dua të vjoj intervistën me juve. Zonja Rakacolli, sot ministrja, sot pas dite, ministrja e Shëndetësisë, zonja Manastir Liu, njoftoi një numër të lartë ose një numër të madh të vaksinave që do vinë në Shqipëri. Shkurtimisht, për çfarë bëhet fjalë që të riupdatohet edhe opinioni publik në lidhje me këtë? Atëre, plani i vaksinimit ka vazhduar. Sepse është një përparësi e politikave tona shëndetësore dhe siç është parë në dinamikë kanë ardhur vaksinat pavarësisht asaj vonesës që u krijua në fillim, asaj vonesës që bëri vetë kompania Pfizer për mbar botën për shkak të ngritjes së kapaciteteve prodhuese të saj, tashmë vaksinat kanë ardhur rregullisht dhe neve përsëri ditën e hënë presim një sasi prej 15.000 vaksinash dhe pastaj do të vijojnë edhe në vazhdim, do të plotësohet kontratat që ne natyrisht me parti vaksinash do të plotësohen ato kontratat të cilat neve kemi nënshkruar, por po ashtu do të kanë vijuar edhe trataktivat që ne bëjmë për të siguruar akoma më tepër vaksina se sa ato që tashmë i kemi të siguruar dhe që besoj që do t'i realizojmë shumë shpejt. Procesi i mbrojtjes së vaksinave do të jetë me etapa të vazhdueshme, sa planifikohet të zgjasë ky proces? Procesi do të vazhdojë të zgjasë. Ne presim sapo të marrim të tjera, sepse sapo të sigurojmë do të marrim, do të, kështu që kjo nuk është se ka një gjë. Ja, të përcaktuar që tashi të hënën janë 15.000 doza që vijnë të hënën, e sigurt që vijnë të hënën nga Pfizer, po 15.000 doza nga kontrata për 500.000 doza që ne kemi me Pfizer. Dhe 14.400 në mars nga Covax. Fix. Pra është një shifër optimale për juve? Jo, nuk është optimale. Për momentin që flasim? Nuk është optimale, por është një shifër e cila tregon që po vazhdon, por ne jemi të bindur që me përpjekjet që po bëjmë, do të kemi edhe doza të tjera të ardhura në këtë periudhë. Si po vjen procesi i vaksinimit aktualisht në qytete? Procesi i vaksinimit po vjen me përpjekmëri sipas atij kalendar të përcaktuar ku fillimisht do të mbarojnë së vaksinuari bluzat e bardha, prandaj nga tashmë është filluar dhe ne synojmë që në mes të marsit të kenë mbaruar të gjitha bluzat e bardha në mbar Shqipërinë. Janë vaksinuar për shumë në qytetin e Shkodrës, janë vaksinuar të gjithë bluzat e bardha. Po kështu në qytetin e Lezhës, po kështu në qytete të tjera. Dhe pas në një kohë ne kemi vijuar edhe me vaksinimin e pra, raundi i parë, pjesa doza e parë e testit po, sot, sot dozën e parë deri mbrëmë të paktën ne kishim marrë mbi 9000 veta, ndërsa dozën e dytë edhe dozën e dytë e kanë marrë 700 veta. Gjithë këto bluza të gjitha këto janë bluza të bardha, ndërsa në dozën e parë janë të përfshirë edhe një pjesë e të moshuarve që siç thamë, neve filluam krahas bluzave të bardha, filluam paralelisht edhe vaksinimet mbi 80 vjeç. Të moshuarit, filluam të moshuarit një herë në për shtëpit rezidenciale, në për azilet, bashkë me stafin mjekësor që shërben atyre,
Dhe pasaj kemi vijuar me fashat mbi 80 vjeç. U vaksinuan rreth 100 person, 80 persona të dielën e kaluar në Tiranë. Për shembull, dhe pasaj kjo ka vijuar edhe në Porethe, për shembull dje në qytetin e Shkodrës janë vaksinuar 240 persona mbi 80 vjeç. Cili do të ishte ai numër vaksinash që do t'ju bënte të ndiheshit mirë dhe të kënaqur për të shpërndar në tek qytetarët e vaksinat? Po natyrisht pasja e sigurt si pas plani, si që kemi të sigur të akto që tashme kemi kontraktuar dhe kemi paguar, pasja e sigur të gjitha dozave që për të cilat nevojiten për të vaksinuar të gjithë popullsinë. Ta kishim sa më shpejt, sepse ne kemi thënë që me ato doza, me ato marveshe që ne tashme kemi bërë, në skenar më optimist tonin, bëhet vaksinimi përfundon për 14 muaj që nga dita e fillimit, pa që nga janari. Pra në mars të vitit 2022, nëse vjoj me këto ritëm, do të kemi të përfunduar vaksinimin vaksinimi që tashme tashme që kemi të sigura, por unë thejam shumë optimiste që do arjet shumë për para për faktin se jemi gati në përfundim të marrëveshjes me AstraZeneca-n për drejt për drejt me AstraZeneca-n dhe në përmjet Covax-it për marrë në një sasi e doze vaksina është mbi 300.000. Kanë atë të themi tratativa me Modernën. Po kështu, janë në drejt certifikimit janë edhe vaksinat të tjera. Për shumë Johnson & Johnson, që është pjesë e portofoli të Covaxit, është tashmë e ka kërkuar certifikimin tek EMA dhe të FDA-ja dhe pritet që të kalojë në procesin e certifikimit. Faza e tretë e studimeve klinike për dy vaksinat të tjera edhe au kam baruar dhe ata për pregatisin dokumentacioni dhe për të certifikuar. Dhe këto janë të gjitha të portofolit të Covaxit, kështu që ne në portofolin e Covaxit jemi dhe ne jemi në ato dritaren e parë që quhet, sepse kemi bërë pagesën e plot, kështu që do të jemi, vaksina do vinë shumë më tepër se sa ne kemi. Nuk kemi në kushtet e Shtetet Bashkuara të Amerikës, pa tjetër, por sot Joe Biden ka deklaruar se në SBA çdo ditë vaksinohen 1.3 milion shtetas, qytetarë në Shtetet Bashkuara. Do mjaftonin 2 ditë që të vinin në Shqipëri që ta mbyllin këtë histori, besoj, strukturat e Shtetet Amerikane. Tashi, po të shohësh se sa natyrisht nuk kemi në Shtetet Bashkuara dhe nuk mund të bëjmë krahasime të tilla, por shumë arsye në shumë drejtime, po pas edhe popullsia e Amerikës tre sa është 1 milion në gjithatë popullsi. Kështu që janë vaksinuar 50 milionë. Po mirë, po sa është popullsia e Amerikës, kështu që nuk mund të bëjmë krahasime të tilla. Po shikoj njerëz sa janë vaksinuar në Maqedoni, sa janë vaksinuar në Kosovë, sa janë vaksinuar në Bosnjë, sa janë vaksinuar në Marinezi. Ai në njëtat nivele si me vendet e rajonit. Jo, në të njëjtat atë jemi më mirë, jemi shumë më mirë. Mos harojmë një gjë, shikoj, duhet të parë gjërat objektivisht. Ne kemi filluar vaksinimin në Shqipëri e kemi filluar me 11 janar. Në një kohë që në Komunitetin Evropian, Holanda e fillon me datën 6 janar. Pra, që është momenti i fillimit është një 6 janar që ishte edhe vendimi i BE-s. Po, e ka filluar Holanda, kurse ne një vend i vogël i Ballkanit Perëndimor ishte simbolike Europos, në 10 janari? Jo, nuk ishte simbolike. Unë nuk e di se çfarë mund të quhet simbolike në një kohë që erdhën 1.000 dozat dhe me ato 1.000 doza ju shpëtojët atë 500 bluzave të bardha. Pra nuk mund të quhet vetëm simbolike nuk mund të quhet. Pra varet se si të duash ta shikosh. Jo, si numre. Objektivisht nuk ishte simbolike, duhet ta shikosh çfarë bën ajo. Unë nuk e quaj simbolike edhe një jetë bluze të bardhë të shpëtuar. Ashtu siç mund të thotë qytetari, ashtu siç meqense filloi ke bluzat e bardha. Me qënë se filloj ke bluzat e barda, pa tjetër, ashtu si shmë dhëmbë, por dhe nuk e quaj një jetë e humbur, dhe njërshi për mua nuk është numër, në këtë rast, është jetë njërzore, po kështu, ato njëmi vaksina që thuhet, nuk janë numra, ato janë jetë të shpëtuara, pra nuk shifet ma të sy. Dhe pasaj kjo u pasua, me të gjitha do me kemi rritur me shumë dozat të tjera, me partit të tjera doza shqerdën, që kanë ardhur vazhdimisht duke u rritur, dhe tashi të hënën vjen 15.000. Dhe do vinë duke ushtuar. Si do operohet? Çfarë target grupësh do jenë në këto 15? Po, do me thënë, ne kemi thënë ato. Pa tjetër që kemi planin, është ky plan që sa po kemi njësur, është ky plani që është bërë nga Komiteti i Ekspertve të Vaksinimit, jo Komiteti i Ekspertve për përballimin e pandemisë. Komiteti i Ekspertve të Vaksinimit është një komitet teknik i përbërë vetëm me ekspert, jo i ngritur tani për pandemin, por që merret me politikat e të gjitha vaksinimeve, që përcakton vaksinat që i quan, vaksinat që duhen bërë, po, që duhen bërë, dhe kalendarën e vaksinimit, se si ato do të merren. Pra është një komitet vetëm teknik. Ky komitet ka përcaktuar edhe
edhe këtë kalendarin e vaksinimit të për pandemin, për përballjen e vaksinimit në sëmundjen COVID-19 dhe ka bërë këtë plan që ne kemi. Pra, bluzat e bardha dhe gjithë personeli shëndetësor në vendit paralelisht shtëpitë të moshuarve dhe të moshuar që kanë filluar dhe do fillohet nga moshat më të vjetra duke ardhur gradualisht në grup, sipas grup moshave, sipas fashave. Pra, u filluam me fashën mbi 80 vjeç dhe 80 vjeç që filloi domethënë nga ata që janë mbi 90, do zbresim vitetin me grup moshën 85-90, 80-84, 75-89 dhe kështu me. Pra ka një lloj plani për mënyrën se si do të shkohet dhe veprohet ashtu siç e ka, ashtu siç e ka edhe gjithë bota domethënë. Bakt, më dolet fikse tek pyetja që do ju bëja. E gjithë bota duket sikur po izolohet, zonja Rakacolli. Ke Gjermaninë, Italinë, Britaninë, vendet e Evropës që po shkojnë drejt një izolimi dytë. Ju dje një ditë më parë, pra, në një dalje të vendimit të komitetit ekspertëve, ju vetëm që nuk parashikuat përforcim të masave ose shtim të orarit të izolimit, qëndrimit në shtëpi, por e latë në njëtën formë siç ishte deri mdje, pra siç ishte parashikuar para dy javësh. Pse u mor ky vendim nga ana e komitetit, duke marrë në konsiderat faktin që ka një numër të lartë të prekurve? Të unë të falenderoj vërtet për këtë pyetje, sepse është një pyetje që është ngritur vazhdimisht. Ajo që ne jemi munduar gjithmonë të themi dhe të bëjmë, është ajo që të analizë, që të gjitha masat të meren mbi bazën e analizës të numrave që janë ndërthura e indikatorve të cilët monitorojnë situatën. Ndërthura indikatorve që monitorojnë situatën janë numri i rasteve ditore, dhe pasaj numri mesatar i rasteve javore, incidenca një javore ose dy javore, numri të shtruarve në spital, numri përqindja e numri të humburve të jetës në lidhje me numrin e të infektuarve dhe naturisht edhe numri të shëruarve. Pra, dinamika... Këto shifra janë në rritje, zonja? Jo, pra ndaj më lartë ta flasë. Nuk janë në rritje, sepse këtu gabojnë shumë njerëz. Edhe unë që po në rritje është tumbin jo, më dëgjoj me fshi me shifra do flasim. 21 dje, 20 sot. Po pikërisht këtu gabojnë njerëzit. Dhe këtu gabojnë shumë njerëz sepse duke parë një gjë mendojnë që arsyetojnë që është ashtu. Nuk është ashtu. Këto gjëra ndërthuren dhe përpunohen nga ajo që quhet shkencë epidemiologjike. Unë jam mjeke, kam dhe formim epidemiologjik, kam bërë në gjatë karrierës time, kam bërë dhe formim teorik epidemiologjik dhe përsëri nuk ja lejoj vetes të bëj të jap konkluzione duke i parë këto numrat kështu. Jo, nuk shoh shifrat zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë. Jo, me shifrat zyrtare, po të shihni shifrat zyrtare, do të shikoni që mesatarja e rasteve, të cilat mesatarja e rasteve të reja ditore në javën më përpara ka qenë 1106. Në një kohë që këtë javë ka qenë 1024. Pra ka një rënje. Po të shosh incidencën dyjavore. Incidenca dyjavore ka pasur këtë javë. Pra ju po thoni krahasuar me javën një javë më parë kemi numër më të vogël të javë. Po, raste mesatarja e rasteve ditore këtë javë, ju a thash edhe me shifër se sa është. Plus edhe incidenca dyjavore ka një rënje për 2% këtë javë. Kjo ka bërë që shoqëruar kjo edhe me numrin e shtrimeve ditore mesatare në përspitale dhe ato dinamikën e shtrimeve dhe daljeve në përspitale, ekspertët tanë, epidemiolog, të komitetit të ekspertëve vlerësuan që kemi në këtë javë, kemi një tendencë ullje, pra një tendencë për mirësimi. Për të parë, se si alë vazhdojnë kjo tendencë, a është një tendencë reale, apo është një rastësi, ula, për deri sa jemi dhe të një përmirësimi, e lamë që ta vazhdojmë të ambajmë me shumë kujdes të monitoruar situatën, të ambajmë në ndjekje dhe të shikojmë që është vërtet tendencë kjo që do të vazhdoj kjo tendencë, apo do të ketë në një rritje dhe pasa do nga duhet që neve të ndërgjë. Kur thoni me shumë kujdes të monitoruar situatën, unë kam parasysh një panoramë që e shohim për ditë të gjithë, urban plot me qytetarë, qoftë edhe pa maska, apo edhe me maska që shtyhen njëri tjetrin, lokalet plot, unë nuk them që të mbyllen bizneset, po ndoshta masa për mbajtur distancën fizike për të parandaluar përhapjen e Covid, duket sikur jeta është krejt normale deri në orën 20 të mbrëmjes, pak të në Tiranë ku unë jetoj dhe ku ne jetojmë. Ashtu është. Po pra, momentin që thoni që ne po mbajmë në kontroll dhe
urbanët janë plot. Thash po mbajmë në kontroll. Thash po monitorojmë me kujdes. Po monitorojmë me kujdes dhe themi që situata është delikate dhe themi që situata është shqetësuese, por jemi, domethënë, duke i parë gjërat me objektivitet dhe duke i peshuar mirë të gjitha gjërat, ne kur vendosëm për të mbyllur, sepse dhe masat nuk merren kot, pra çdo indikacion ka si mund bëhet një hetim epidemiologjik, pse këta, pse janë shtuar këta njerëz dhe ku mund të jetë mundësia më e madhe e marrjes së virusit nga këta njerëz të cilët ne tashmë i kemi evidentuar që janë. Dhe kur morëm masat që ulëm orën, pra që u nga 22 e çuam në 20 orën policore, pam që shumica e tyre e kishin marrë nga qëndrimet e zgjatura në barë dhe rinesonte dhe sidomos në përdarkat. Mm-hmm. Pra shfrytëzonin mbrëmjet. Njëkohë që duke qëndruar deri duke qenë ora policore deri në 8 siç e shikoni, mbrëmjet, domethënë darka, domethënë ashtu nuk ka. Por nuk duket që ka dhënë rezultat gjithsesi. Kemi numër të lartë tendenca, të prekurve. Nuk e dim. Kjo tendenca nuk e prandaj them nuk do të nxitojmë në konkluzione. Kemi dhënë ose nuk kemi dhënë. Prandaj thashë ka një shkencë epidemiologjike që i nxjerr rezultatet. Duke parë këtë situatë, kjo tendencë pozitive të shpresojmë që kjo është një tendencë e vërtetë. E vërtet që ulja ka filluar dhe do të vazhdoj kështu si që ka filluar. Pra, ju mendoni që duke mbajtur këtë nivel të masave, do të kemi edhe ulje të përhapjes e COVID-19, pakte në të njave të mbajtëm, ne përderi sa ekspertët e këshillu, ekspertët epidemiolog të komitetit e këshilluan këtë gjë, po, të dhe thëmë. A mendoni që ka fituar imunitet, kanë fituar imunitet qytetarët ndaj COVID dhe ndoshta një pjesë e madhe nuk i drejtohet? Ju doni të thoni imunitetin e tufës? Imunitetin e tufës. Jo, nuk e kanë fituar imunitetin e tufës, sepse një herë edhe imuniteti tufës, nuk do ishin këto raste, këj numër raste është po të ishe imuniteti tufës. Vetë numri i ngritur i raste të regon që imuniteti tufës nuk është. Imuniteti tufës do të ishe nëse mund të angrinim së pyetje, nëse do të ishim në ullje, do thoshim kjo është rezultati masave, apo rezultati imunitetit të tufës. Rika tregon të kundërt. Zonja Rakacolli, megjithatë ndoshta është e njëjta situatë krahasu, jo me të njëjtat shifra sepse nuk kemi si Gjermania dhe vendet e tjera që përmenda. Por në këto vende ku në fakt infrastruktura është shumë herë më e mirë se sa edhe në Shqipëri, se ne e dimë kushtet ku jetojmë dhe si jetojmë dhe çfarë kushtesh kemi dhe përballemi për ditë. Gjermania është drejt lockdown. Shtetet Bashkuara të Amerikës sigurisht po vijon me vaksinimin. Britania e Madhe në lockdown. Pse mos të mbyllet? Po bëj një pyetje naive, po e quaj veten time në këtë rast, pse mos mbyllet për një periudhë 2-3 javore dhe të qetësohen njerëzit e ndoshta të shmanget kjo lloj përhapje. Sepse thash, numrat tona në mënyrë se si ne kemi numrat tona në lidhje me masat që propozon shkenca epidemiologjike në varësi të këtyre indikatorëve që kemi, në ekspert në nuk e sugjerojmë këtë gjë. Dhe po vjetë në marë së sugjerua u mbyll direkt, sekond. Por nuk ka paralelizëm dhe okay. Ka qënë gjëja më e mirë që u bë, sepse në atë kohë, imaginoni të ishin, do ishin atë kohë 500 raste në ditë, ku do shkonin? Imaginoni se si ishin spitalit në atë kohë, a mund të apërbaloni spitalit këtë fluks? Një kohë që në atë kohë, sisteme të forta shëndetësore, si që ishte Italia, kolapsuan, kurse ne, asu diskutuar kolapsimi, por shtuam kapacitetet tona spitalore. Në kemi shtruar linja moderne oksigjeni, jo vetëm në spitalet që meren me Covidin, por edhe në për spitalet rajonale jemi pregatitur. Kemi pregatitur 1600 shtretër në total vetëm të dedikuar për Covid. Aparaturat, as ju bëj fjalë për ato numrat, ato aparatura që ka për asistencë respiratore nuk i dakor, ka pasur ndonjëherë. Dakor, në këto kushte që po flasim, pra nuk po mendohet një rimbyllje totale e për shkak të Covid. Në këto kushte që po flasim, është kjo, do të thonë e thën me një fjali që duhet ta kuptojnë njerëzit. Të kuptojnë për njerëzit po flasim. Po njerëzit duhet ta kuptojnë këto, që çdo vendim merret mbi bazën e shifrave. Pra, si janë shifrat, ashtu propozohen edhe masat. Por që të arrim një sukses që pandemin ta vim duke eliminuar, nuk bëhet me masa të imponuara. Sepse nuk është, do mbyllemi 3 javë dhe pandemia do zhduket. Nuk do zhduket pandemia se o mbyllem 3 javë. Pandemia do zhduket... Masa të imponua bëhet, sepse pandemia do të... Jo, po ato duhet që të bindja njerëzit shumicë duhet vendoset me bindje, me bashkëpunim. Pra qytetarë duhet bashkëpunojnë, qytetarë duhet të dali me maskë. Jo se
do më kapi polici pa maskë, por sepse do mbroj veten time dhe do mbroj tjetrin. Pa tjetër që penalitetet duhen për ato që nuk e ve maskën, edhe për ato, po dhe për të mbrojtur qytetarët e tjerë, për të mbrojtur të drejtën e qytetarëve të tjerë, që të mos të jenë të prekur nga ai që nuk e respekton, nuk e respekton për vete. Kam një pyetje, jemi praktikisht, unë në emisionin e kam fokusuar jo vetëm te politika, por edhe te shëndetësia në rastin konkret, por dua t'i referohem kësaj situate, gjithmonë me Covidin me juve, apo ndikon ndoshta për hapja e Covid edhe ose takimet elektorale që po zhvillohen, takimet me shumë njerëz që po zhvillohen të kampeve politike, qoftë majtas, qoftë djathtas, të gjithë në një farë forme ose kanë marrë gjoba ose janë është bërë ndoshta një syqorë, një veshur dhe nuk janë gjobitur, apo ndikon kjo situatë, këto takime me shumë se 10 veta, 10 persona, në përhapjen e COVID-19? Çdo grumbullim, pavarësisht nga qëllimi, çdo grumbullim ndikon në përhapjen e virusit. Si të grumbullohesh, për virusin është njësoj, shpërndahet njësoj. Si të grumbullohesh për festa, si të grumbullohesh për ceremoni mortore, si të grumbullohesh për politikë. Pra virusi nuk përzgjedh tematikën. Për çfarë do gjë që të çdo grumbullim, çdo grumbullim është i ndaluar dhe është çdo grumbullim mbi 10 veta dhe pa ruajtur distancën. Dhe kur janë 10 veta, çon në përhapje të virusit. Okej. Okay. Dje kryetari i Partisë Demokratike, zoti Basha, ka folur për numrin e lartë të viktimave të nga COVID-19. Në shifrat zyrtare e Ministrisë së Shëndetësisë ka 1756 persona që kanë humbur jetën, por tha që këto nuk janë të dhëna të sakta, janë të dhëna më shumë persona kanë humbur jetën, tha zoti Basha, nga COVID-19 dhe nuk deklarohen nga ana institucioneve shtetërore, pra mbahen të fsheta numri i rasteve ku persona kanë humbur jetën. Atëre, njëherë, mbahet të fsheta do të thotë që të mbash të fsheta do të thotë që ti e ke një numër, po ti e ke një numër për shkak të COVID-19. Pra do të thonë të mbash të fsheta do të thotë që ti të kesh një numër dhe të japësh një vlerë tjetër. Kjo nuk ka ndodhur. Pra janë dhënë të gjitha ato numra të cilët mjekët në përspitalet COVID kanë certifikuar humbjen e jetës nga COVID-i. Por, Partia Demokratike i është referuar shifrave të instatit të numrit të shtuar të vdekjeve në krahasim me vitet më përpara. Shtimi i numrit të vdekjesh ka ndodhur në të gjithë botën, por kjo nuk do të thotë që këto janë pa tjetër nga COVID-i. Sepse, dhe në parë, shkaqet e vdekjeve. A ju thoni që ka patur shtim të vdekjeve, por jo nga COVID, por nga sëmundjet tjera? Do këto gjëra duhen fol, nuk duhen lëshuar në tavolinë kështu dhe për të krijuar rrëmu. Jo, për këto bën analiza. Pra shikohet nga çfarë kanë humbur jetën këta njerëz të cilët rezultojnë, domethënë që rezultojnë dhe që kanë bërë këtë numër më të madh vdekjesh që është. Kështu që nuk mundet që ne dhe nuk është mirë që të bësh politikë me vdekjen, dhe nuk është mirë që të flasësh për këto gjëra kur je në mes të një pandemie, në mes të një lufte. Pra, bilancet zakonisht, bilancet e luftës dhe analizat bëhen në fund. Po, pse lind ky pretendim nga ana e opozitës? Sipas mendimit tuaj? Ato. Jo, po ju pyes ju sepse ne kemi shqetësim patjetër dhe po e shohim me vëmendje dhe po e them me përgjegjësi që ne deklarojmë të gjitha ato raste të cilët mjekët i deklarojnë humbje vdekje me COVID-i, janë ato që shkakun e vdekjes së përsaktuar mjeku. To shikohen, shifrat e pastaj. Ju e keni parë që bilancet e vdekjeve në provendet e tjera kanë ndryshuar, është një proces që ndryshon në lidhje me përkufizimin e rastit të vdekjes, në lidhje me analizën që i bëhet vdekjes përsa arsu e ka ndodhë. Pra nuk është një gjë aqe thjeshtë që mundohet të hishtë. Zërë Rakacolli, a mendoni se qytetarë shqiptarë kanë frikë të drejtohen spitaleve, përshkak se edhe aty mund të infektohen, ose kanë edhe frikë për të drejtuar spitaleve, sepse nuk po, kjo është vërtet dhe kjo ka quar në rëndim të shëndetit të tyre dhe kjo mund të jetë edhe një nga ato shkaqet që një person i cili do t'i drejtoj spitalit më shpejt, po t'kishe një dhimje gjoksi, për shumë që i ka quar në një farë miokardi, ka thënë pritë se kush e di nuk është gjë, ose e ka neglizhuar dhe ridiku, nga Afrika se kush e di po të shkë në spital mundet që të marë COVID-in. Dhe ka humbur, dhe kjo i ka quar në humbje jetës, jo për shkak të COVID-in direkt, po për shkak të asaj frikës që njërzit kanë në... Dhe kjo është në të gjithë botën në kohë pandemie, po të shikosh statistikat e gjithë botës, në të gjitha llojet e pandemive, në rastet rritet numri i vdekjeve për arsyet e tjera, pikërisht për shkakun që edhe vet njerëzit të hezitojnë ta gjejnë, të kërkojnë më një herë ndihmë mjekësore duke u munduar që të ruhen nga pandemia.
Andikon në tek qytetarët, e gjithmonë e lidh me qytetarët dhe me reagimin e tyre pse nuk drejtohen spitaleve në këto kushte që ju sapo that. Ka ndikuar dhe situata e rasteve ku ka patur persona që kanë humbur jetën duke u hedhur nga balkoni i sanatoriumit në spitalet? Apo nuk mendoni që ka raste këto raste duke referuar besimit të tyre? Këto unë nuk di ta them, domethënë dhe ky problemi i humbjeve të jetës nga hedhjet, ky është një problem që nuk është një problem i teje diskutuar që në ato kohë është teje të diskutuar. Unë them që nuk është kjo, është një po të pyesin qytetarët ose të paktën ato që njerëzit janë, nuk kanë frikë spitalin edhe për një arsye, jo frikë, po hezitim spitalin do të thoshë edhe për një arsye, sepse do të thënë ne jemi mësuar që dhe kjo për mua është gjë e mirë, në fakt, që të gjitha problemet ne shqiptarët i kalojmë bashkë, do të thënë edhe sidomos hallet, dhe në përgjithësi kemi një kujdes të shtuar të familjarëve kur smuremi. Dhe ajo ndarja izolimi, si të thuash, meqense kjo është një smundje infektive, izolimi që ti hynë në spital dhe përballesh me një smundje të vështirë, një smundje shumë të vështirë, që nuk merr dot frym. Do të thonë, ka dhe probleme të tjera, ka dhe probleme të sistemit nervor, sepse tashmë është e qartë që virusi nuk prek vetëm prek edhe sistemi nervor. Dhe është edhe ajo që unë do ndajem nga ta fërmit e mi, vallë kush do më shërbejë në spital. Ndikon edhe gjëja psikologjike e pacientit. Po patjetër, kur e mendon që do shkosh do izolohesh, do thuash si do shkoj unë, domethënë mund të kem nevojë, mund të më ndodhi të humbi jetën, do humbi jetën pa shtrënguar dorën ose pa parë syt e njerëzve të mi të afërt. Por domethënë, kështu që një arsye është edhe kjo, do të thonë dëshira për të ndetur dhe për të shërbyer nga familjarët siç e kemi neve në traditë. Mendoj unë, do të thonë që hezitohet për shtim, gjithmonë hezitohet për shtimin në spital, edhe jashtë pandemisë. Mm-hmm. Më thonë për la, a mund të trajtojmë në shpinë, pyesin gjithmonë sa herë nga një eksperiencë të gjatë mjekësore, po ti kur i propozon të shtrimin në spital. Spitalin e shohin si mundësinë e fundit për t'u drejtuar. Kur shikojnë që nuk ka kur duhet patjetër të shtrohet në spital, okay, domethënë njerëzit të e kuptojnë dhe shtrohen, por gjithmonë tendenca për të shërbyer në shtëpi. Për ta përmbyllur këtë intervistë me ju, sa vaksina të Pfizer do vinin tonë në Shqipëri? 15,000. Pra ky është një lajm i mirë, besoj, për ato persona të cilët do të përfshihen. Po natyrisht, sepse kjo vaksinimi do të çojë edhe në ulje të shifrave, domethënë edhe në ulje të shifrave, sepse nuk jo vetëm ai që sepse çon në ndërprerje zinxhir të vaksinimit. Pra nuk përfiton vetëm ai që e bën vaksinimin, por dhe personat e tjerë që kanë kontakt me të dhe mund të sëmureshin nëse personi që është vaksinuar tashmë mund të sëmurej, shpoton edhe ata. A duhet ta bëjnë vaksinën personat që e kanë kaluar virusin? Po, rekoshë e kështë të pas një periude kohë të caktuar që specialistët thonë që e mira është të kenë kaluar 3 muaj. Me gjitha të këtu që ka pas një diskutim duhet bërë, as duhet bërë, tashmë të gjithë e kanë marrë vendimin që po duhet bërë, ka një diskutim për kohën. Kur duhet bërë, por shumica thonë që një mesatare prej 3 muajsh. Por sa kohë kanë kaluar lehtësisht, pse duhet bëjnë një vaksinë për një gjë që kanë kaluar në logjikën e thjeshtë të njerëzve? Është pyetje retorike mbak kjo. Po duhet ta bëjmë vaksinën sepse shtojnë antikorpet. Çdo vaksinë shton antikorpet dhe ne nuk po e dim, nuk e dim si do sillet virusi. Kemi vetëm një vit që e njohim. Kemi vetëm një vit që e njohim dhe një virus që ka sjellë shumë të papritura dhe që ka zhgënjur, do thosha, edhe në parashikimet e tyre, edhe specialistë të shquar të shëndetit publik në mbar botën. A kishit menduar se kjo situatë do të zgjatej kaq në fillim kur u shfaq COVID-19? Tani, me thënë të vërtetën, pa. Duke u nisur nga fakti, çfarë do të thotë një pandemi, dhe duke ditur faktin që mënyrën se si virusi shpërndahet, duke ditur sa shumë lëvizje ka bota sot, edhe sa ndërthur, sa globale është jeta kudo në botë, duke pas dhe faktin që nuk kishte një mjekim specifik dhe sidomos në momentin kur s'kishte një vaksinë dhe i vetmi mënyrë ishte parandalimi mosmarrja, me thënë të drejtën, mendoj që do zgjaste. Por tani që kemi vaksinën, sidomos tani që kemi vaksinën, mendoj që tashmë do të kaloj. Po po. Do të kaloj. Dhe një pyetje të fundit zonja Rakacolli, a duhet të kishit bërë diçka ndryshe ose a mendoni se duhet të kishit bërë diçka ndryshe gjatë menaxhimit të kësaj situate për të qenë ndoshta në kushte edhe më optimale? Tani ka një gjë që ne punojmë për ditë. Po, dhe gjithë, ajo do të thoshja që punojmë jo vetëm me mendje, por me shpirt dhe me zemër. Dhe tashin dhe punojmë çdo ditë duke menduar që po bëjmë më të mirën. A e kemi bërë? Do ta shohim. A mund të bësh një gjë? Nuk mund të themi që kemi bërë perfeksionin, se të thosh që ke bërë perfeksionin, pastaj por
thash që jemi munduar të bëjmë më të mirën, do ta shikojmë pasaj dhe këto janë dhe eksperiencat, pasaj ndoshta në një pandemi tjetër, se sot as bota nuk ka eksperiencë. Është një ushtrim që po i dha, është një ushtrim që i dha botës në të njëjtën kohë, kështu që të gjithë vendet përballen me këto dhe eksperienca do të ndahen pasaj. Po nuk mund të them që janë bërë gjërat perfekte, e pamundur të bëhen si në çdo gjë tjetër, por dua të them këtë që kemi bërë më të mirën që kemi menduar që duhet bërë, okay. Me mendje, shpirt dhe zemër. Okej, okay, unë falenderoj për këtë intervistë. Faleminderit ju.